Duket se ka përfunduar pas 5 ditësh betejë me flakët dhe tymin në fushën e mbetjeve urbane në Fier. Lajmi është bërë i ditur nga kryebashkiaku Armando Subashi, i cili tha se nga sot nuk do të ekzistojë më kjo problematik për Fierin. Fusha e mbetjeve këtu është vënë kontroll të plot. Pra, nëse para 2-3 ditësh tham që nuk ishte më flak, po vetëm tym, sot po thuaj se nuk ka asgjë. Pra, 100% nuk ka as tym asgjë. Ka qenë një punë kolosale, voluminoze e bërë në gjithë këto ditë pa pushim. Siç ja u kam thënë, fusha e mbetjeve ka një sipërfaqe rreth 70.000-80.000 metër katror. Është një fush mbi 70 vjeçare dhe sigurisht janë depozituar me mira tonelata mbetje në vite. Dhe përfundimisht e gjithë fusha pothuajse është e kapsuluar me dhe. Dhe nuk përbën më asnjë rrezik për ndezje apo vetë ndezje. Ne do të vazhdojmë ende edhe shumë ditë të tjera me mbulimin total të saj me dhe, deri në atë trashësi që është e nevojshme. Dhe padyshim mbas kësaj faze pastaj do të vazhdojmë me fazën tjetër që përkon me vjeshtën, ndoshta me fundin e shtatorit apo me tetorin, që do të jetë mbjellja e rreth 5000 deri në 7000 pemve. Në gjithë të fush. Subashi ka shtuar se duke filluar nga pasditja e së hënës, mbetjet e qytetit dhe njësive do të shkojnë pranë inceneratorit, aty ku pritet të nisë dhe trajtimi i tyre. Duke filluar nga nesër mbasdite, të gjithë mbetjet që mblidhen në gjithë bashkinë e Fierit, nëpërmjet mjeteve që ata do të vënë dispozicion, do të shkojnë tek inceneratori. Dhe pastaj për të vazhduar me trajtimin tjetër. Për 5 ditë me radhë, fusha e mbetjeve urbane në qytetin e Fierit u përfshin nga flakët. Tymi pushtoi të gjithë qytetin, ndërsa situata është nën kontroll.